Ish ministri i Bujqësisë Bledi Çuçi ka premtuar për gjatë fushatave elektorale nga fshati Krahës se qeveria shqiptare do të ishte për herë në krah të fermerëve, duke ndihmuar me subvencione. Pa diskutim që nuk do të ketë fermer në Republikën e Shqipërisë që do të diskriminohet për të marrë subvencionin që i takon nga taksat e të gjithëve ne, sepse ajo nuk është para as e partisë, as e qeverisë. Ajo është para e taksave kuse shqiptar. Nga njëherë dhe atyre nëmëmtarë që japin para për të qëllim, nuk do ketë asnjë fermer që të diskriminohet për shkak të një përgatësie politike apo për shkak të një afere korruptive. Vetë fermerët e zonës tonë se prej vitesh nuk ka patur asnjë lloj ndihmëse nga ana e shtetit shqiptar, por kanë qenë të vetëm ata të cilët kanë përballuar shpenzimet e tyre. Kam më keq fukarallëk që s'ka ku të vëmë. Çfarë do të zë çngohesh tani se morë në një fushat 3 muaj do punosh 3 muaj do hash 2-3 muaj të tjera kaq. Sa se ke për ditë punën e përditshme që pikoj. Ko si thosh në pletë e parë që po nuk rodhi të pikoj. Edhe kështu është. Nuk as rrjedh as pikon të paktën. Unë këtu merrem me prodhimin e bostanit. Kultivoj bostani, kam pregatitur ato farishtat, i kam shpi. Mirë po, ndoj ndim nga shtetin deri sot se unë kam imigruar jashtë. Edhe nga përvoja që mora ande, herda të ngrinja këtu një biznes, një, të besha një bujku rregullt, dhe nisa këte po edhe 7-8 vjetë. Mirë po nga shteti asë një përfitim, nuk më kanë dimua, nuk i ka edhe sytë fare. Asë e subvencion? Nuk ke një fare qëfare është. Bile kam perë që ato kam edhe atë nipjen, e kam zirë dhe atë edhe dhilosat tërë ato qakisha. Toka e ullinje se kam edhe ullishtet. Kam një parcel një 200 rejnë, trunje, që i kam prodhuar vetë, i kam mbjellë. Edhe nuk më kanë dhe absolutisht asë një kokër leku. Të paktën të thoshin na mere këta për plerat, apo për naftën, palere mundimi. Kjo është situata e këtu. Dhe kam aplikuar pasaj se më thanë që do marrë ca lek nga shteti. Me ata ullinë se i kam e sistemu, se i kam bjellë që me ato për masa që ka pasur shteti në ato kora. Në kone e Berishës. Edhe arem ka dhenë Berisha mua vetëm të qëthura. Te telkariqe këtu. Edhe me më mbrapa nuk ka shumë. Mua më thënë do t'i besh se me sistem janë ato, po dua një sistem këto me vaditje. Ua bera dhe ato, e mora dhe ato. Shpenzova një 2 milionet sa lek, se i përfundim më thënë nuk përfiton. E meremi me bujësi. Qëfar mbjellin zakonisht? Ne mbjellim grur, misër, ullinj, me fidanishte. Keni shumë tokë? Jo, s'kemi shumë, pak, marim e kjera, kur na dalje sapi. Dhe punojmë na pak, sa për të shqerë. A zbet fjallë për dalë, po me të keqë. Subvencion nga shtetë, gini marë? Në subvencion një në indikë në skojtura? Jo, në këto subvencionimin s'kemi marë. Në to ka to, mille dhe grurë, misër, edhe ullishtë. Këto janë? Këto janë. Mille dhe bujësore këshu. Pemtari. As ujës për të pirë nuk ka, ujë për të pirë, jo ujë për vaditja, apo për të... Po jo si e bëne? Blinë? Ne, blejmë ujën, vemi në përburimet largë që marim, me na i pusë, kush bëjmë puse, ja, si ka bezot një këtu. Në to ka kanale vaditëse ujë? Jo, s'ka asë, po t'i veshë që kështë janë bushu kanalet e kullimit ujë të arave, me ferra me bushu komplet. Nuk i pasron kush? Asë janë pasruar në njëherë. Unë në fakt kam punuar në shtet. Jam specialiteti im është agronom dhe i kosisht e ekonomist. Fakultetet të përfunduara në kohën e komunizmit që e urejnë sot një pjesë. Dhe kam punuar në shtetëror. Merem me bujësi. Qëfar më bimë në mesinë? Po, zona ku banoj unë, zona e Krasit juet, e Tepelenës, përgjësisht mbjellin bimë arash, grurë dhe misër, po destinacionën kanë dhe blektorinë, foragjeret. Prioritet kryesor, vitet e fundit, ka marrë ulliri, sepse zona e Krasit është tipike për zhvillimin e kulturës ullirit, dhe
përveç shekullorëve që kanë qenë, si i themi ne, nga gjyshit e nga... Janë mbjell, ka dhe mbjellit e reja, bloqet e rinj. Fermeri jo në kras, po në gjithë Shqipërinë, fermeri nuk është përkrau financiarisht, do më thënë që të ketë zhvillim si që kanë vëndet analoge, që ka Greqia, fermeri grek, fermeri Macedonas, fermeri italian nuk krasohet me italian. Po. Ive nuk keni marrë subvencione, nuk merrni. Po neve s'kemi marrë, në fakt këto vitet e fundit s'kemi marrë. Ekonomia ime është kjo, është një pension 18.000 lek. Nga kjo marrë medikamente mjekësore, unë dhe bashkëshortja. Dhe pasaj llogariteni vetë ju se çfarë sa është kosto jetesës edhe çfarë mund të zgjidhësh me aq, e kupton? Ne ku e zgjidhim. Ja ku mbështesim tek këto punë të vogla. Jo tek bujqësia, jo tek gjedhi, jo ndonj perime. Po, edhe në direktivat e këtyre partive politike që bëjnë fushatat, bujqësinë kanë kështu këta, e hedhin në sup, në një thes, edhe e mbyllin aty me 200.000 të punësuar, pasaj fillojnë nga 201 për... Ekonomia kapitaliste e ka ligë themelor, mos kërkohen në shtetë punë, se cili me inisiativë private të pavarësi që farë bëjnë partit politike, si kurse tani për shumë që, jo 200.000, 300.000, mos gënjejnë. Të gjenjë vetën e tyre, jo të gjenjë qytetarë, se qytetarë sot janë emancipuar, janë para partive, pa ata të shkret ka ngellur mbrapa. Banorët e fshatit Kras kanë si burim të ardhurash vetëm nga bujqësia dhe blektoria, por ato mbulojnë vetëm shpenzimet familjare. Pasi nuk arrin të gjenjë treksi dhe mos subvencionimi nga ana e Ministrisë së Bujqësisë, i kufizon këta të fundit në prodhim të ri.